Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzdiles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Përzieni sot buke dhe mjaltë dhe do i thoni lajm të mirë këtyre sëmundjeve. Në ka një produkt që nuk mungon kurrë në kuzhinën e një anvise, ajo është soda e bukës. Përveç përdorimeve në kuzhinë, anvisat e përdorin sodën e bukës kundër një sër probleme shëndetësore. Ajo që dihet dhe pranohet gjerësisht është se soda e bukës është e mrekullueshme kundër baktereve dhe infeksioneve të cilat shkaktojnë shumë sëmundje. Kombinimi i saj me mjaltin konsiderohet një kurrë ideale për njerëzit të cilët kanë probleme dermatologjike. Soda e bukës ndihmon në eliminimin dhe parandalimin e puçrave dhe akneve. Ajo gjithashtu pastron lëkurën dhe heq të gjitha qelizat e vdekura duke përmirësuar shëndetin e lëkurës. Megjithatë, ky konsiderohet si një grimcë e përfitimeve të mëdha që ofron soda e bukës për shëndetin. Kombinimi i sodës së bukës me mjaltin në një kurrë të vetme ndihmon në trajtimin e shumë sëmundjeve siç është diabeti, gripi dhe sëmundjet e veshkave. Në këtë video ju do të mësoni se si të përgatisni kurrën e sodës së bukës me mjalt kundër sëmundjeve, por edhe për mbrojtjen e shëndetit. Në këtë video ju do të mësoni se si të përgatisni kurrën me sodë buke dhe mjalt kundër sëmundjeve dhe për mbrojtjen e shëndetit. Si ta përgatisni? Për përgatitjen e kurrës rekomandohen 120 gram sodë buke dhe 250 gram mjalt. Përzieni së bashku në një enë të thellë derisa të formohet një masë uniforme dhe e trashë. Vendoseni enën brenda një tenxhereje me ujë të valuar dhe mbajini për 10 minuta. Hiqeni tenxherën nga zjarri ndërkohë që masën e sodës së bukës dhe mjaltit vendoseni në një enë qelçi. Ekspertët rekomandojnë konsumin e 2 deri në 3 lugë gjelle nga kjo kurrë çdo ditë për një muaj të tërë. Kurra me sodë buke dhe mjalt mund të merret gjatë kësaj kohe para ose pas vakteve. Ekspertët paralajmërojnë se është shumë e rëndësishme të dini se nuk duhet ta vazhdoni këtë recetë për më tepër se një muaj. Gjatë konsumit të kurrës ju duhet që të shmangni mishin e kuq, mielin dhe sheqernat. Soda e bukës është përdorur që në lashtësi kundër një sër sëmundjesh dhe problemesh dermatologjike. Ajo është shumë e suksesshme jo vetëm në gatim, por edhe për pastrim. Soda e bukës është aleati më i mirë i sistemit tuaj tretës. Ajo ndihmon kundër fryrjeve në stomak dhe për tretjen e ushqimeve të rënda. Sipas të dhënave, soda e bukës është një kurrë e cila funksionon kundër urtit dhe ndjesisë së djegjes në krahëror. Soda e bukës ndihmon mëlçin të shpërbëjë toksinat që nuk treten dot. Ajo është e pasur me vitaminë C dhe kalium. Kësaj soda e bukës është një nga antioksidantët më të mirë në botë. Soda e bukës zbut infeksione dhe neutralizon bakteret dhe viruset. Ajo përdoret gjerësisht edhe kundër gripit dhe virozave. Soda e bukës ndihmon organizmin të ngrej një sistem mbrojtës kundër baktereve. Ajo është shumë efikase kundër infeksioneve urinare. Përbërësit janë 120 gram sodë buke, 250 gram mjalt. Përzieni përbërësit në një enë derisa masa të jetë homogjene dhe e trashë. Vendoseni një tenxhere me ujë në zjarr dhe ngroheni enën me mjalt dhe sodë brenda tenxherës në ujin e valuar për 10 minuta. Më pas hiqeni nga zjarri dhe lëreni të ftohet. Ju duhet të konsumoni 2 ose 3 lugë gjelle çdo ditë për një muaj. Kurrën mund ta konsumoni para ose pas vakteve. Është shumë e rëndësishme që kurrën të mos e konsumoni për më shumë se një muaj. Kur konsumohet në doza të përshtatshme, soda e bukës rregullon strukturën kimike të organizmit dhe përshpejton edhe shërimin e tij.
Soda e bukës është një përbërës i cili nuk duhet të mungojë kurrë në kuzhinë apo në frigorifer. Përveç përdorimit tradicional, të paktën janë ata që e dinë se soda e bukës ka vlera terapeutike. Soda e bukës përmban bikarbonat sodiumi që reagon menjëherë sapo bie në kontakt me substanca acidike si uthulla apo kosi. Pirja e ujit me sodë buke është një traditë e lashtë e cila rekomandohet kundër sëmundjeve si artriti, problemet me tretjen, urthi apo infeksionet. Kur konsumohet në doza të përshtatshme, soda e bukës rregullon strukturën kimike të organizmit dhe përshpejton shërimin e tij. Soda e bukës kundër urthit. Nëse vuani nga urthi, atëherë duhet të dini se pirja e sodës së bukës të shkrirë në ujë ndihmon në neutralizimin e acidit hidroklorik dhe eliminon dhimbjen e urthit. Bulcat e ujit ndihmojnë në çlirimin e gazrave dhe largojnë fryrjet. pH-i dhe shërimi. Aciditeti i tepërt në stomak nxit shfaqjen e shumë sëmundjeve si osteoporoza, sëmundjet e këqija dhe artriti, të cilat lulëzojnë në një mjedis me aciditet të lartë. Pirja e ujit me sodë buke balancon pH-in dhe promovon mirëqenien apo ushqen trupin me energji. Kundër inflamacionit. Inflamacioni i kyçeve shkakton shumë dhimbje. Toniku me sodë buke ndihmon kundër akumulimit të acidit urik në gjak dhe inde. Kundër infeksioneve urinare. Uji, lëngu i boronicës së kuqe dhe uji me sodë buke rekomandohen kundër infeksioneve urinare. Soda e bukës ul nivelin e aciditetit në urinë. Më shumë energji dhe gjallëri. Nëse kryeni aktivitete fizike, atëherë ju keni nevojë për shumë energji, të cilën mund ta merrni duke përzier 4 gota me ujë me gjysmë lugë çaj me sodë buke, 1 lugë çaj me krip deti, 2 lugë gjelle me mjalt dhe 1 lugë gjelle me lëng limoni. Ujë me sodë buke dhe limon. Të shumt janë ata që e kanë quajtur tonikun e sodës së bukës me limon një kurë të mrekullueshme. Limoni është i fuqishëm kundër baktereve dhe mikrobeve. Ai ndihmon edhe në rregullimin e tensionit të gjakut, lufton stresin dhe gjithashtu parandalon sëmundjet e këqija. Soda e bukës gjithashtu ekuilibron edhe nivelet e pH-it, gjë që e bën të pamundur progresin e sëmundjeve. Për të përgatitur një lëng të tillë, përzini 1 lugë gjelle me sodë buke, 1 gotë me ujë dhe lëngu e 1 limoni. Lëreni lëngun të qëndrojë gjatë natës dhe pijeni në mëngjes përpara se të hani ushqim. Ky tonik do të pastrojë sistemin tuaj tretës dhe do të balancojë pH-in. Ju gjithashtu mund të pini 1 gotë të dytë përpara se të flini gjumë. Kujdes, soda e bukës përmban shumë sodium, ndaj mos e teproni. Nëse vuani nga sëmundjet e mëlçisë, veshkave, tensioni i gjakut apo edema, atëherë nuk duhet pirë me sodë buke. Mos e pini tonikun nëse jeni shtatzën ose lëhon. Gjithashtu edhe fëmijët nuk duhet të pinë ujë me sodë buke. Nëse pini ilaçe, mos pini ujë me sodë buke. Mos të pini nëse jeni me stomakun plot dhe ky lëng dini që ju bën më të etur. Mirë po duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos të zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos t'i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultohuni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato.
Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajini këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.